Kërcënimi dëshmitarit okular të Divjakës tregon se skema kriminale është aq e fuqishme dhe aq e lidhur me pushtetin sa kërkon të mbyll gojën e kujdo që ka djeni. E të fshi kështu çdo fakt që do të ndihmonte në zbardhjen e të vërtetës nga drejtësia. Kërcënimi dëshmitarit është pjesë e skemës kriminale që nis me djegjen e dokumentave të avionit në Rinas, me mosmbajtjen e përgjegjësisë nga askush. Dëshmitari okular i Divjakës thotë se është kërcënuar dhe se policia nuk po i afron mbrojtje. Kjo është një akuzë e rëndë për qeverinë, për kryeministrin dhe për ministrin e Brendshëm. Kërcënuesit, organizatorët e trafikut drogës, sigurisht janë të mbrojtur dhe mund të bëjnë gjithçka. Pasi kumbarët e tyre në qeveri dhe në parlament u kanë krijuar të gjitha lehtësitë për të bërë trafikun e drogës dhe për ta mbyllur më pas çështjen sikur të mos kishte ndodhur asgjë. Partia Demokratike i kërkon policisë shtetit të zbatojë ligjin dhe të marrë në mbrojtje dëshmitarin e trafikut të drogës. Mos reagimi i qeverisë e bën atë drejt për drejt bashkëpunëtore me trafikantët, kërcënuesit dhe e bën përgjegjëse para ligjit. Partia Demokratike i kërkon prokurorisë të veprojë me shpejtësi përpara se karteli kriminal të zhduk provat dhe dëshmitë e skandalit qeveritar të drogës.